Buxhetit të shtetit dhe taksa paguesve shqiptar do të kushtojë më shumë se 100 milion lekë të vjetra, skandali seksual i ish-kryetarit të bashkisë së Dibrës, Shukri Xhelili. Kaq është kostoja zgjedhjeve të pjesshme që do të mbahen në këtë njësi vendore, sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ky i fundit ka nisur punën për përgatitjen e infrastrukturës zgjedhore për procesin e 11 shtatorit, duke thirrur një mbledhje ditën e hënë, në kohën kur dekreti i presidentit është ende në fuqi. Shqiptarja.com disponon tabelën e shpenzimeve për këto zgjedhje. Për paga do të shpenzohen 4.224.000 lekë të reja, nga të cilat pagat e personelit të përkohshëm në KQZ janë 595.000 lekë, ndërsa paga për shpërblimin e anëtarëve të KZAZ, KQZ, GNV janë 3.629.000 lekë. Për mallra do të shpenzohen 2.760.000 lekë, nga të cilat materiale specifike janë 1.410.724.000 lekë, shtypshkrime 970.020 lekë dhe karburant 310.000 lekë. Do të shpenzohen për shërbime plot 3.116.660 lekë të reja, nga të cilat për shërbime transport janë parashikuar 816.660 lekë, për udhëtime e dieta 550.000 lekë, për qira marrje 100.000 lekë, për siguri me roje private 750.000 lekë, ndërsa për regjistrimin e numërimit të votave 900.000 lekë. Totali i zgjedhjeve për këtë njësi vendore është për llogaritur 10.041.420 lekë të reja ose 100.000 lekë të vjetra.